웃음을 떠해로 가진 채네 난던 집단처라 빠스 깊은 구리에 훈다 따뜻 빈 지스키퍼레 푸르트힘 뒤뜻 구리에 료들 숨을 속해 미눅 보인수 Soy nald mit tüyen gutt frimpad nu kam check mi mi il nu me mi schoge von me bu asne toke asne chill asne marse asne til kalla tikum do u koe andra tona doi si o Se sira nuk na tut, jemi tri pos jemi tull As në tuke, as në qel, as në marse, as në til Galaktikën të utojmë, ndra tona të shijojmë Nuk ka se ma pir në tull, kur e di që kam shumë shumë Kallas ma t'ni se kije, kure di që shote mi Eja ti e mos ri vet, rrim se pashku net për net Shote shote ti mi pres, nuk ja qko që mdej më njës Shote mi u shumë i du, eja ta më shumë e doj Nuk ka që që ne në ndan, gjitha që da pashki për Shote mi u shumë i du, eja ta më shumë e doj Nuk ka që që ne në ndan, gjitha që da pashki për Jemi këty në studio, Musafirin Person, e kam një mik të emisionit, fatkesisht është më pjesë aktive politikës, sonë në studio është Zoti Agim Batiri, shqiptari Komunisë Mitrovicës. Mëna, Zoti Batiri. Mëna, më gjithë se zhej. Zoti Batiri, nuk je që je të rjekë shumë prej studio televizive, prej kështu, por prej politikës tash, por na mëngën një pjesë, jemi mësu, edhe sot kemi darë, sot kemi ngut, sa njën, apo prapë kësë një hapën. Apo në mëngën kë pjesë aktive politikës, ajo? Unë jam pjesë aktive politikës, Por pak më pasiv se që kom qenë aktiv, normal. Aktiv, pak më pasiv se kom qenë aktiv, pak si Albini këni një skrejt pëthoni, disyush me ditë këmë të si për mjep një fjallët. Ja, po, është e vërteta, për shabot, ti është i pejmen gjezit dhe në mrami aktiv, a e të shumë. Qaj të bo aktiv, a e qaj të bo konkretisht aktiv politik, përveç zhvillimeve, koncept, a e të punu disë aktiv në politik? Po du me nëzirë lojnë, zë të batiri. Për gjithë shka që ka e vinë levizës vëtë vendosje. Dhe të të që e të bëgati për zetë lokale, me sfidu Bedri Hamzën për cilin poflitës që i stojnë zasa tjetë dhe kandidat për ministri për dëkës në rrasë të zetë të jarëzakonshme? Nuk e dhja, ta dhjitë më mirët. A kemi qenë prapi dyti me më poshtë për dëkën? E kemë poshtë edhe atëherë? Nuk vetë në unë për në dritim, është krevi levizës vendosje dhe Partia ku të vendosë, atë do t'jam. A konzëronë që më nëshme mujtë Bedri Hamzën sëtë? Gjitha herë. Që ndodhë herë në fundit? Herë në fundit, luftoha me këtë shtetën e Kosovës. Edhe gjithu bënë një për të më poshtër mu. Por taj qytetarë të jetë te për zhgërim. Dhe me kërkojnë që t'jam përsëri kandidatë Po të kërkojnë? Po, shumë, jo pak, bukur shumë. A, pe din këto ave vendosja? Por, ne nuk kemi bisedur për këtë temë, thash jam aktiv në aspektin e organizimit dhe aktiviteteve televizis dhe vendosja, ku do që jam. Ja aktiv sot e pika ave vendosja Mitrovicë, Zoti Batiri? Sigurisht që jam, jo vetëm në Mitrovicë, po gjithë andej. Edhe që të ndej? Edhe ndej aspor, po. Kur ka më dita do t'jesh kandidat për kryetarët Mitrovicës? Unë se përsekte asë datën, asë personën. Që shpjido këtë emi lakimi Bedri Hamzës si kandidati mund të shumë për kryeministër? Nëse ty t'ka mujtë, vetë vendosim për dëkeja ka mujtë Mitrovicë, pi Mitrovicë e marën Prishtinë. A konzideroni që ponisë me marë, që shëshini, që shë komentoni
idenë, po qarkullon si lajmë, si fjallë, si zotë Johan Zangët me qenë kandidat për kryeministër? Partia Demokratike duhet me vendosë, po unë nuk e besaj. A ju rrezikon me të Johan Zangët? Për? Me ja marë qeverinë, është i ekspert i ekonomisë, është të vlerësot. Njën e pi ekspert më mirë të ekonomisë. Mirë, zdo me hi personalitetin e tina, për ashtu se hape debati i qeverisës lokale, cëllët jemi te për të zhgënim, edhe nuk përdu me hi andena, por që ashtë të vërteta është se për me më poshtë levizët dhe dëndosja është andër ndashta e dikuj që më dhe po edhe ditën, jo natën. I kemi pasot që KZ-ja ka vendosë për mbrojtjen e vendimit, konkretisht për referendum, për shkarkimin e kryetarëve atje. Si e shini gjithë këtë zbrapsje, a o zbrapsët, a e humbët lojen, a ja vleti gjithë kjo polemik, gjithë të zona, gjithë këto ftofjet raportesh me mistoan ndërkomtar, e të këthemi prapë në pikën zero. Si e pasot vendimin e KZ-s, edhe a ja vleti bara shironë? Pa e se cilin njeri me ndonë ndryshe, po e vërtet është kjo cila une po thëmë tajtë. E që është? Që është nuk kemi këthyje, asë jemi zbrosë asë njerë, për jemi duke shkuar në hapët të duhur për të normalizuar situatën dhe për të hjekur Beogradin nga Prishtina. Po prapë këtë Beogradja, këtë Beogradja, që ata është prapë referendumi, zjedhet, prapë zjedhet Anira Monveri, sërpska lista prapë në tjesë. Ne, si kemi larguar ata, ata i larguar vetë, me blokade, me shantaje, të lati kanë bëha dhe qeverisë të kaluare, por neve nuk mundet me në bërë një gjatë të tjilë, sepse ju e dinë shumë mirë, që kur e vendosën Ramush Hajdini, taksën 100%, 4 kryetarët komunave të verib pa të ndonë dërheqë. Dhe pas një muive u këthyn, pas një proces zgjëdhor, e qëde me ndojë se kanë shkel ligjin e zgjëdhive, parashvjë se njeri u kur tjap dërheqët, pare vëkushme, më nuk më të më këthyën postën, për pas duhet më shpas zgjëdhjet, dhe me fituaj që është përzgjedhësi qytetarëve të asaj komune. Shtu që ne nuk kemi shkuar në atë drejtim, po kemi shkuar në mënyrë të rregullt dhe ne dëshirojmë që të zgjedhet më i miri e mundshëm. Nuk i kemi bërë këtu zgjedhje asë më parë për të bërë diçka në atë aspektin që mund të rrugullojmë qashtje të komunave ashtë sa ishtë duft me kryë punë, por kemi bërë diçka që është në të mirë të gjithë shtetit të Republikës Kosovës, cëllët kemi të rëguar sinceritet, por respekt për së cilën qytetarë. A nuk këtë rëzut, ata nuk mërën pjesë. Ju thatë në kone Ramushit, ata dhe ndërheqë u këthyn, si kurzis nuk shëve janin zgjede, pa ta u këthyn u shkelizi. Edhe ju, edhe ju, ata nuk u këthyn kone ju, i pëjve pranut, prap ju dhatë mundësi për macion, ju dhatë prap mundësi për më këthyja ta mi majtë zgjede të qyshdojnë. Edhe kjo është po të pytja. A u tërhisit, a u dërzut edhe ju, pëse pat nevoj, pëse u dërzut? Nëse u dërzut, atër, pëse u dash marë puna diri këtu, se për qatë të komuna... Kështë po të thëmë që jemi dërzuna? Pa, së është dërzim kjo zoti Batiri? Absolut jo. Kjo së është dërzim, kjo është shpreje demokratike e gjdo qytetarit të një shtetit sovran të rëgjit Kosovës. Nëse kjo nuk i përmbush këto të cilat i kanë përmbushur për të borë ndërimet apo për të shkuar në rëzjedhja, që ose 2/3 të votojnë. Atër, kush ka bëjë? A ka bumë barësia ndërkëntuar, kërkun mu largu prej objekte, mu së më tensionu situata, nuk u largum. Përshka këtyne na pasun masat.
tash prap po kthehemi në pikën 0, po kthehemi prap në zgjedhjen, të drejtën e tyre më majtë zgjedhjet, mu kthyn ato komuna prap ato srpska lista, e një të gona janë prap në masa, tash general nëse analizon si problem, çu ka filluar, çu vjen fundi, shtrohet pyetja kush fitoi, ç'a bën këtu, çu ja hoqshëm. Kush mos pore do të më kuptua drejt. Ato në kërkoj nga KCZ-a që mos të certifikon listën sërbe. Para arsye se njerëzit të tillë që kanë bërë gjithë këtu shkelje dhe ka majt verim me njerëz terrorist, jo dini se në nënkryetari e listës sërbe është terrorist edhe shpallur edhe nga Interpoli, nga shtetë departamenti. Shtetë departamenti i shtetë të bashkumët Amerikës, dhe ai më nuk është atë, por nuk është vetëm që së është ai, po e shumë njërë së lëtë të kanë të tjilë të cilë të kanë majtë veri unë në fuqin e krimit të organizuar prej Beogradit e deri tek Prishtina. Dhe ata njerëz më nuk i kemi, asë në listë, asë nuk mund të jenë listë. Por dhe disa që e në metë, unë e mendoj se KCZ-ja do të jetë shumë e vëdishme dhe do të shiqenë situatën cila do të paracitën se cili subjekt politik që ka të drejtë për të garuar dhe të shohëm se cila po të certifikuat. Pibon tjere KCZ-s mos me certifiku sërpska listën? Po, për gjitha në gjarët që kanë duhet në veri, që dhe mund e i kumë përtu e jashtë zakonisht të rëndë, sepse kam qenë 8 vjetë dhe i më përbalë me ta dhe i kumë pa se që ka përnduhën, aja nuk ka qenë parti politike, po aja ka qenë parti e kriminelleve të dirigjuar nga Beogradi dhe thash jo vetëm në veri, po edhe jashtë saj për arsye se grupi tyre kanë bërë dhe qeverisje, kanë qenë edhe në nivelin lokal edhe në nivelin qëndruar të cilën. Kini balafacusi qeverime ta, pi kërkani KCZ-s. Pasa është e drejt, ti zhuat zhitë bara KCZ-s, kur ju e kini shumit, cilin një qeveri, pas rrasit se bajnë, s'ka qenë mjaftushme, pse nuk e shpallët sërpska listën organizuar terroriste? A nuk është mjaftushme që nuk kretuar i sajë gjitha struktura që ka marrë pjesë aty drejt në shpallëm dy. Organizume, jo sërpska listën, zoti Batiri. Mirë dhe se cilës i vjen rëndi në kohën e duhur. Dhe në ato dyat që shpallëm, ka qenë jashtë zakoni është mirë, po edhe këtë pjesën të ashtë të shohëm se kush po kandidon, a të shohëm se ku qëndron dhe kush qëndron pasoj. Une mendoj që zilët prej 2000 e sekundena nuk kanë me qenë ma të lira edhe ma demokratikë se sot, se do të përcjellën në gjdo hapë. Nuk ka ma me ardhë nga Beogradit dhe me vendus sa listat të dënë edhe sa flet votimet të dënë se cili përsen. Po do të vendusit të regull dhe do të mëkqyre të rept nga KCZ-ja, por do të përsilët edhe nga organet hetusis, policisë Kosovës, po dhe vëzhgusve ndërkomtar. A do të ketë presion matë matë të kësë presion? A do të ketë kërkes unitetit shqiptare për më shpallë të sërpska listë në organizatë terroriste, zoti Batiri? A do të ju si qeveri ta shpallë një njëtë në ko, pas ta e gjitha organet e tjera? Ju përkërkani mos të certifikohet sërpska lista nga KCZ-ja? Kështë mendimi imi, edhe është mendimi imi personal, dhe të shofëm se si për shkër më tutje, po kjo është mendimi imi personal që njerëzit që në kanë kryuar gjitha këtu në gjarje dheri të grupi armatosur, terrorist, për të marrur verim komplet, me të vërtet në qëfë se me vërtetohet se është nga lista sërbe, edhe ne edhim se kreu i asaj ka qenë nënkryetar, nuk ka qenë nënkryetar, po ka qenë e kryetar, sepse s'ka guxuar asë kush me ja këthy fjallën asot, as dje, asë para 20 vite. Po nalim të qështja, kryministri pak para viti 3 paralajmëroj për rrezikun, thasë që ata e mledhë prapë në Kopa Unik. Jo në afër kufinit, po bëhet një plan i ri agresionit, jemi janar, shkurt, nuk ndodhi ende. Qka pëndodhë, zoti Batiri, u zbrapsën, është evitu problemi,
e përdori kryeministri këto si presion ndaj poplit për dështimin ekonomik? Çka ndodhi? Ku merr plani? Ku janë këto informata? Rreziku çdo herë ekziston derisa kemi një shtet siç është Serbia, e cili drejtohet nga Rusia. Dhe njerëzit të cilët vinojnë nga Rusia dhe jetojnë në Beograd, ata vetëm bëjnë plane për të bërë një vatër lufte në Ballkan. Dhe këta nuk e thot vetëm kryeministri i unë, po e thojnë edhe ndërkombëtarët dhe organet më të larta botërore të cilët po mundohen në çdo formë që mos shpërthejnë ajo të cilët po pritet më shpërthyje. Por gjërat që kanë qenë më parë, më nuk janë në veri dhe nuk do të jenë asë njëherë më. Kush të radhë që sot, zoti Batiri, ashtë afër kufinit, so kanë qenë reale informatat të kryeministrit? Ju keni informata, unë di vetë këmë dalë në veri me juve para 4-5 vjetë, ju jeni të nkonat, jeni më shnu me atë pjesë, pasi që keni priardi, keni velimin atje. Cëla është, kush të radhë që sot? So është rëziku, me kujen grupet kriminale, aja husi kryeministrin me informata? Pas sa e të lejume më thonë për publiki që keni informata, s'ka flitet anej? Dyqiqi është në Kopavnik, është hoteli tina, dhe shëtitët i lirë në për Sërbi, sepse unë mendoj se Vučić ka frikë për ti, edhe për arrestimin e tina, për arsye se është forcuar shërës aqë fort me gjëra kriminale, se dhe t'ja kanë mundësuar shqiptartë të unë, sepse ardhja ti në veri ka qenë shumë e vogël kur ka ardhë në fillim, e pastaj u baj shumë i madhë prej fundeve të Republikës Kosovës. Po dhurat e qisi në përmi kështë e kanë fërcu shqiptartë, zotë i Batiri? Edhe po, sigurisht që po. Edhe prej gjërave kriminale që do t'i ka përduar aj me gjithat të këqijat që mund të ketë një shtet prej një kriminali si që është Radu Qiq. Dhe aj duhet të din, me a thonë prej këtuit, se në venë në monë Kosovaj nuk ketë. Nuk do të këtë asë një. Thatë edhe Vučić i pitutet, konkretisht ka, ka nëjë grupë, është ofër, so e në reale ato, ka ushtrit vetën? A i ka grupe kriminale, të cilën ka bërë një organizatë, jo patë dhe me që farëforë që erdhë në veri, me cilat kënë armët të tina, që endë jemi duke kërkuar dhe sigurisht në veri ka endë armët të cilat jenë shefur për tyre, sepse, dëgjoni, qëllimi ty në ka qenë mu vendosë në urtibrit. Cëli ka qenë qëllimi? Oshtë folë shumë. A kini arrit me zbardhë qëllimin edhe planin e radicici? Qëllimi... Po flasë, me di që ki informata nuk i ki problem. Cëli ka qenë qëllimi konkret? Qëka thujnë sërë ta njëna? Cëli ka qenë qëllimi i sulmit? Zoti Batiri. Qëllimi kërësor ka qenë të merë të poshtonë verimën. Dhe pasi që të poshton verim, atëherë të vendosën njerëzët të cilët e kanë ullheq negociata, qofshën ndërkëmtar, qofshën të këta tonë, të kthehen në pikën 0 dhe të fillojnë diçka të re për ndarjen e Kosovës. Dhe këtu nuk shkoj ashtu që shkëm mendun ata, duke i falënderuar policisë sonë të Kosovës, të zëllë dhe karë bërë një punë të shkelqyshme, shumë profesionale, dhe bërën të pa mundërën që ajë të shtrinë sovranitetin, apo kriminelit e ti të shtrinë sovranitetin në veri. Po, u rrëthuan ati ku e kishin epiqendrën, dhe nuk mëjtë me leviz më tutje. Shtu që si mejtë unikë, nga Kosova edhe mos do të këthejen asniherë, mon e man, asniherë. Muat më këthyje, po muat më këthyje vdekur. Po gjallë nuk këthejet. Ta për ju garantaj. Sepse njerës të tilë, cilët i rafin,
i maltretojnë qytetarët e letë sërbë, po edhe dhe organet komunale cila të kanë qenë edhe ma parë. Unë e dije për shemëll, kam dëgjuar për njerëzve të shumë të afërm dhe ish kryetarit të komunës së Mitrovicës, që o rafë disë harë për ti. Që ato që e reja, po? Jo, jo, o fjala për kryetarin e listës sërbe. Për Rakicin. Ekskluzive, po thu... Po, disë harë e ka rafë Rakicin, ashtu e këmë dhënë atune, për njerën shumë të sigurt, dhe jo vëtëm ato, po dhe shumë të tjerë. Shtu që ajë njëri i cilë e shkakton plog dhe frig për qytetarët ton, qopshën sërb apo nacionalitetive tjera, ne jemi shtet demokratik. Më thuj që ka rrje dhe Rakicin, një informata se ka rrje dhe Rakicin. Unë kam informata që ka rrje dhe Rakicin disa herë, jo vetëm njëherë. Dhe ne e dimë ato. A gudëzon më këtyra të visi që gjatë kohës së është Albin Kurti kërë ministrë? Kur njëtë. Kur njëtë. Dhe nuk e besoj që Albini dhe të dheqë vendin edhe disa mandate. Edhe disa mandate? Mas pak të dhe dy mandate. Mas pak të dhe dy mandate. Ua, Batiri. Ashtë shumë i sigurët. Në qka pe bazën që të kitë sigurizat e Batiri? Pa e në rezultatet e tina, në vizionën e tina, që lëtë qytetarët dhe të peshejojnë atë knashtësin që ashtarë në njëri cili po bënë punë të mira, me një vizion të qartë, dhe është duke bërë ato të cilët e bëjnë shumë pak njerës të mëdhaj të Kosovës, edhe që kanë qenë dhe që do të vijë. Zoti Batiri, po nëse ndrohet qeveria, së që kanë dohën politika, pesonit që mund më këtë prapë Radio Qishë, apo do tjetë e një tavi politike që Radio Qishë ma zotë lehuat këtë në Kosovë? Edhe nuk unë zonë, përshka të rëgoneve të sigurisë. Unë jam i bindur që qeveria nuk do të ndërruat. Hipotetike? E po, ajo dishka tjetër, që ose e marrë matë pjesën, që dhe të ju po thoni, atëhere ka gjasa që dhe të vijë edhe të pikafe edhe në zyrën e kryeministrit. Sepse ajo ka një arrestuar dhe u lirua. Po thosë që më spekohan Albin Kusti, kërë ministrë në Kosovë, po, kjo është realitet. Nuk po thamune, po kjo është e përvuar. Ka qeni arrestuar, është liruar prej njerëzve dhe njerëzve të cilët e kanë ngulleqë Kosovën. Qafse, unë e jam në gabim, thuma. Po jenë dokumentacionet. A në qafse, he këtë Albini, sikurështë, do të bënë pasore me qëta që ka bo që 20 vite. Po, në nuk e besoj që qytetarët e Republikës Kosovës e bojnë një gabim të tijlë. Nuk e besoj asë njerë. Dhe unë jam shumë i bindër për këtë. Sepse, ku do që shkaj, unë presin qytetarët dhe ma thojnë që mos dërzohëm asë njerë. Dhe ne nuk jem pëse më dërzua para ne kriminele apo ndoni do gjdo kush që e prekra ne kriminele. Qofë një shqiptar, sërb, apo nacionalitet të tjerë. Ju thatë që i besoni që dhe dy mandate dhe tjetë Zoti Kurti në krytë qeverisë. Unë më ndojë se shumë është në sakt kjo. Okej. Zoti Batiri, ta që kemi zjetë në Amerikë, gjasat për marë Trumpi, unë këzat noja. Nëse vjen Trumpi në krye të saj, njëna për Prishtinë, po flitet, shumis të Grenellit që në këtu, po dojnë që Grenelli do tjetë definitivisht sekretar i shtetë bashkëmit Amerikës. Me Trumpi president, Grenelli në sekretar që të shtetit, vetë vendosë në Albin Kurti në Kosovë, a mund të imazinohet dizoj atilë, meni më nxas, a mund të egzistoj, a mund të jetë Zoti Kurti kërnistër, dhe mi gjitha mund të egzistoj në ju si organizat politike me Grenellin si sekretar të State Departamentit, edhe me Trumpin si president në Amerikë. Jë me ndonë si një kryetar i shteteve të bashkumët Amerikës e në rënë krejtë sistemin dhe krejtë ato programe dhe ato gjërat që dhe të i kanë bërë njëzët që 100 vite?
Trumpi ka deklaruar atë shumë qarta, se përket NATO-s, vizionit tina për NATO dhe për Evropën, nuk është najrisi. Është pikrisht e për cëllat që abo që njështë gjithë, do në me zhbo. Po këthejmë... Për Trumpin. Po po klasëm të raportet, Grenjelli, këni pas vetë balafasimi Grenjelli, një, Zoti Kurti, edhe disa të tjerë, këni pas balafasimi, të në mështë për shqipitje. A mund t'ju tha të dy mandatë, mështë të rrisipitje, nëse Trumpi vjen atje, në Prishtin shok të Grenjelli, për dojnë që ju ka dika dek nana, kësoj pune, nëse Trumpi bëhet president, Grenjelli jo në do tjetë sekretari State Departamentit. Dhe? Po tash ata janë kundërshtar të ju politikë, ata po thonë Zoti Batiris që me bo me ardhaj, ju vish mundi me këshyr... Po këthejme... Edhe në peshtë rësipitë, a mund të kazinë të shumë në të mendodhë? Po këthejme edhe në atë pjesën kur ka qenë Grenjelli. Ju dinit që është biseduar jashtë zakonisht shumë për ndrimin e kufive të Kosovës. Dhe ai plan ka qenë i mbështetur dhe për Grenjelli, po dhe për Trumpi. Dhe shkurja në Amerikë ka qenë planifikuar nga Grenjelli, por edhe nga Trumpi. Por është dikush më i madh edhe se Grenjelli, edhe se Trumpi. Kush është ai më i madh? Po tash po ndivën sigurisht Alfred Sako. Mos më thuaj Illuminatit edhe masonët. Jo. Pa të pasë presidentin Amerikë. Mosëm të qalbin kurti është me masë është senate, Trumpi. Është senate dhe kongresi Amerikan. Se pa pëlqimin e tyre nuk mundën me mbo më ndodhë dhe gjëra. Kosova është fëmi i Amerikës. Është përkun për shumë njerëzve si fëmi i Amerikës. Dhe u rritë dhe dhe të rritët. Dhe zdaj që dëshëron të cëpton Kosovën dhe të ketë venë aty ku e ka. Sot, ashtë më thaqë. Kosha Rusia, shumë thashen. Rusia? Rusia. No. Serbia. Se ka. Po, zëti batiri. A dyshon të gjukata speciale, kusha ka bo gjukata speciale? A du në dokumentat të batiri. Kusha ka bo gjukata speciale? Gjukata speciale, ne ki fatë kisë shtikimi vitun, ne kemi potuna. Gjukata speciale ka bo Amerika, edhe uheq Amerika. Edhe gjitha mjetë të tjapë Amerika. Shumicën. Lutemi. Nuk e ka nalë në Austri, asë kushë. Për posë Amerika. Po vje keqë, që se pasën këtë të fërbërë. Zoti Batiri, unë nuk du më nalë të njerë si nuk jënë këtu. Fatë kësë, që po të gjikone, po të denonë, pa drejtësishtin të ndalu në atje në hagë. Zoti Batiri, a mund të imaginot Grenjelli, sekretari shtetit, Albin Kurti, kryeministër, Agim Batiri dhe vetëvendosja në Kosovë, në qeverisje? Edhe njerë, pëse se të gjohë mirë. A mund të imaginot Grenjelli, sekretari shtetit, Albin Kurti, kryeministër dhe vetëvendosja organizatë për sigurisht që po. Edhe me një funksion në jashtë zakonisht mirë. Vesh nëse të rjesin, si kur zdo vendim që e këni bërë të rjetash një... Asë njëherë si mi të rjek, dhe gabim e kje, zotë të rjek, kje ka qenë taktike për të realizuar. Për të realizuar... Pra realizimi është nërkesa servis dhe në metali, zotë të rjek e që këni bërë. Jo, gabim e kje. Cëla është pjesë në mi të rjek? Kjo të konstatuet dhe të përgjigje. Jo të lutëm. Qështë ja torga, veriju, zedeve... Cëla ti ki të drejtë, në shtrej pyjtën, ti ki të drejtën e përgjithë. Që 20 vjetë targat kanë qarkulluar në këtë verinë, po në Kosovë, në ashtu në ko vend, me targa. Zëti Batiri, thatë që s'ka shonës kjo me ndodhë, me ardhë Grenjelli, jenit pa prekshëm. Absolut jo. Zdo 74 drejtë dhe qeverisën e vesë për të odheqër vendin e vendhë. Shka i thëni këtë një që përkojnë dhurë, po thoi, nërë Trumpi, Grenjelli, Albini... Gabime ka pasë, dhe atëherë Avdullahi, Dula, e cilë e marrë këtë qënë të në shku, e minë shku 17 pika, dhe u këthyje pa i në shku ato. Edhe këtë e kanë ta, të unë së për mëjmë i kuptua këta, që ofse dojnë Kosovën, që ofse dojnë qytetarët e Kosovës, që ofse dojnë ata të cilët kanë nënë gjithka për këtë vend, që ofse i dojnë dëshmorët, që ofse i dojnë luftetarët e këti vendi, duhet mu bashkuhe. Mu bashkuhe. Na edhe kështu jemi të vogël, pëllë mu cëptuhe që ka jemi të bërë. Si komentoni faktin, po thu si këtë është në rejlë këtë, si komentoni faktin si zilë zyrtarët Amerikanë që po vinë njëna, nuk me vinë me taku Zotin Kurti. Unë e përstrej pyte që është palet Zotet që ka përshijet. Ju me ndoni se Zotin Kurti nuk përkrat. Jo, unë përstrej një pyte.
Sikur ju dhe që është paraqitën disa njerëzit të cilët Zoti Kurti është anti-amerikan, kur njët nuk mundet asë njëherë me konë kryministri vetët. Ato harroni jo. Zoti Kurti ka mbështetjen të fuqishme. Po, ju, Zoti Batiri, ju po thoni ka mbështetjen e fuqishme. Por, deri me tani, nuk në këtë vizita që po vinë nena, nuk është, asë një vizit nuk arë deri te Zoti Kurti. Nuk vetë akojnë Zoti Kurti. Sot vizita. Po, vizita që patëm, u përmenë që ta shëndim sekretari shtetit, erë këto, Zoti Armand Zema i tonë, njërës të LDK-s, PDK-s, po thoni që në të kalumen për mihin senat, politikanë të Shqipnis, është do ashtë me në thirë njeve, mi ka përdore, mi që atje. Tashë, ata po shkojnë atje edhe nuk po vinë të na. Kush për organizonat të takime, edhen? Po diri, kush i takon, Zoti Batiri? Zoti Batiri, tashë i langun, me të la dita dhe pak, po? Djetë qartë, këse kush për organizonat? Kush? Sorosi. Vëqicë Sorosi edhe Edi besa këtasht ka njës me marë pjesë edhe Ali Ahmeti ditë ku e kanë qëllimin. Hajde, kalëzëm për shqit lidin e Sorosit, Ali Ahmeti, të di Roma dhe këta. Shka për lutë, Lujagim? Dhe këtë këto gjëra që ka ndodhë dhe se cilën takim që ka mbajtë edhe ka organizuar Edi Rama duhet të adeku ka pikën kërësuar. A për në kalëzën s'ka pëndodhë, se ta shtivis për mi gjënë topa, për s'për një për taje. Jo, jo për nëllëm. Ali Ahmeti, Edi Rama. Ali Ahmeti, Edi Rama. Njerëzit, ja, qërë në dëgja. S'ka pëndodhë, s'ka lidhët Sorosi, Ali Ahmeti me Sorosi? Shemull, fillojnë a prej deri. Hajtë, s'pikom asë qitë grupin. A, Qikush o kjo grupa, se kjena 10 minuta e kikotis kjo 5 Zoti Batiri për te këtune politikave ditore. Sa ta kom që me tjerë ka një erën 2 mujtë, për te këtune politikave ditore me thënë unë mendoj. Qikush o kjo grupa, dhe shkasht kjo grupa? Kuk ka pos qendrën Balkoni Hopur? Kuk ka pos Selin? Tiron Beograd. Beograd. Adhe ka bashkan gjitë edhe Tirana, edhe Macedonia, edhe Mali Zi, me ish kryministrën, shqiptarë. Abazovic. Dhe rolet e tyle, tyne, ashtë mëtëmëtarë keqë. Këtë spiego ma rolet tyne, cilë është rolet tyne, Edi Ramës, Abazovicit, Ali Ahmetit, edhe Shkallin Sorosit. E fuqizojsh Sërbin, e ke fuqizua Rusin, edhe Rusia, zdoherë është kunder edhe bashkimit të Europian, edhe Amerikës, por në shpirë të zemër e ka Kosovë. E qysh shkon të... Për të shkatruar total. Atër, qysh Sorosi, njërë që vepron Amerikë, e përkra këto një ide e cila pëtëm shkon në favor të Serbisë, e favor të Serbisë... Unë mendoj se planit për ndarjen e Kosovës, apo të soptimin e Kosovës, kanë edhe Sorosi... pjesë me grënillin. Qa e mbashkë sot, Ali Ahmeti, Edi Rama, Dritana Bazovici, se njani shkën atje, njani vjen këtu, një intervista, deklarata, qka lidhën këta tre? A ma spikon, se ma përmene tri e të organizuar, se ishte sekretari shtetit, të bëthu së rosi ka pru. Ne po mëndojmë, dhe zdo hapë që pi bojmë, e jem duke bërë me citë Sërbin jashtë Kosovës. E këta tre shka po bojnë? Këta këtel. Zdo sanë që jemi duke bërë, jemi duke bërë me citë Sërbin jashtë Kosovës. E këta dëshirojnë të e këthejnë Kosovë. Kjo është problemi. Tre shqiptarë, Ali Ahmeti ishë ilegales, një legale, Balkani hapër, Balkani hapër u kumë pika kryesore. Dë. Kryeministri shtetit, Am, e cili thotë që është to ka askujtë veriu, katastrofali. Pajtojmë, Zoti Batiri. Qka të thush të e ati? Qka të thush? Sulmuat Kosova. Sulmuat Kosova. Dhe mos të vjen nga
Tirana në Prishtinë dhe tullën të bisedojnë se që është me mbrojt shtetin e Kosovës, mos më bi kuptua ta. Letë më të rëgojnë cila është qëllimi tyre. Së më të rëgove si Treshën, të spikoma pak Treshën, roli Treshës. Abazovic, Edi Roma edhe Ali Hameti. Që të tre kanë qenë të koordinume për Balkanin Hapër, një e keni pa. Pa Kosovën. E bërën këse erat para disa ditëve. Ja plëcet gjitha dëshirat Vučićit vetëm me marë pjesë në Tiranë. A ke qështu? Stion. Ja, po, do është me ditë. Qëfar dëshira është i plëcej? Pa, i plëcej gjitha dëshirat, për shamëllë. Dëshira e parë e Serbisë ka qenë që mës tjetë flamuri i Kosovës dhe mës thirët, mës të ketë emrin shtetë. Dhe ju plëcua. Pastaj me Ukrajin, edhe ta e plëcu. Qëka tjetër? E të më thëtë qëka tjetër? Mos më bëmi kuptua. Një kryeministër të një vendit, cilët ne kemi vujtur burgje me cindra e cindra mishë qytetarë të Kosovës për Shqipërinë. Dhe... Hajde, preti rëmën për ditë, pa Ali Hameti, Ali Hameti disidentë. Ilegale, në Kosovë, LPK, themelus, një themelus vejpë. Qëka Ali Hameti në këtë mes? Hajde dritë, tonohem të Alia. Ali Hameti ka përkra. Balkanin e Hapër. Po, është të vërtet. Po, sot qka pimlet, Balkanin e Hapër u dek tashmo. Qka sot qka janë? Jo. Kjo, cilla ka qenë pra në jove, i përnxon Balkanin e Hapër. E, nuk kanë dek. Se rësët, edhe sërbet mundën me humë një bëtej, po mundohen më që për sëri. A për këpëton këta? Po thë përdoj për bo një Balkan të hapër tjetër? Sigurisht që këta asë një herë s'nolën, dhe gjdo herë të ndojnë. Gjdo herë të ndojnë. E dritani, që qërë të dëkë deklarat të dritan Abazovicit të Adriatje Kilmendi, pardje, që tha do të me folë dhe me kishë në ortodoxe, këto e mu pajtu... Këta tre pëthu që kjo është qëllimi, po ta shtrojt pyytja, Zoti Batiri. A ko të bëj kjo, edhe Zoti Kurti që për interferon zhjetë në Shqipni edhe në Macedoni, a është kjo revansh ndaj tyne, apo pozije diçka me madhe? Nëse nuk u dek Balkani Hapër, pëthu është një tjetër, ta shta tre bashkë, së rosin bashkë, promotor të kurizimit kufive, a do të thotë që do të gjithë prapë një modalitet tjetër për në të shkëmbimin e teritoreve, njëjtën kohë vetëndosi, apo thujnë zyrtarët vetëndosi, që nuk do të bëjmë asociacionin, u përzisë të ashtu t'i batirë, shumë e pasarë, dhe s'ka është krejtë një gulloj. Asociacioni nuk do të batë. Para se me dalë para qytetarëve, dhe t'u tërgojmë se qka do të bëhen më dhe 4 vjetë tashmë. Ua, po thu, asociacioni, nuk ka asociacion pashku në zjedhe, Zoti Batiri? Absolut jo. Kjo është ekskluzive, që sajmë t'u lypë, t'u alypë krejtë deputetet dhe ndohë, sa kine me bo, as kine me bo, nuk e asës. Apo ta merë menja kështu, apo kini folë me Zotin Kurti, kini informatat të mranshme, apo është qëndrim edhe pozicion. Je, di Zotin Batiri, po. Unë dhe api veç me ndimin të. Po. Po nësë po thëmë që ako që agimi. Po mirë dhe, sarë këmë thonë të shka, vëllë do lë gjithë. Edhe, dhe të shifni. Dhe të shifni. Ne nuk levizëm për para prasë me levizë Sërbia, pikë. Nuk do të bëjmë më pazare me pore vërësi. E bënë një hapë, do të bëjmë një hapë. Po gjitha e ka me pritë më parë. Se që 20 vjetë, aja asë një hapë se ka bë. Ju e dini për shemëll, plani atësorit ka qenë në atë ku, o thonë që është kompromisi i fundit për shtetën e Republikës Kosovës. A kumë shtë? Dhe të gjitha të drejta të cilët i ka marë pakica që se ka kërkush në botë, në fut dhe në datë proces, për shemëll,
të cilët nuk mundet në ndrohet kushtetuta Republikës Kosovës asin e njësoj, pa pasë 2/3 të sërbe dhe pakicave. Ashtë kështu? Zoti Batiri, ju përthoni si nuk levizëm, për presionet jenë shtu, deklaratet e ndryshme, po paralajmërojnë edhe masa, eksponent të opozitës, të tënë, po paralajmërojnë masa. Nëse ju nuk e bëni asacionin, tash se fundit, për para se më shku zjedit në BES, edhe zjedit në Amerikë, e kështrojnë zoa asacionin në akërsit edhe sankcion edhe masa treja. Unë kësha lutë bashkësin ndërkombëtar. Ti lutë i sa dush, na i lutëm sa dush, pa ta masa po marrin. Mi mirë, unë kësha lutë bashkësin ndërkombëtare, që të kthejnë kryet nga Serbia, dhe të bëjnë presion Serbisë, se ajo është shkaktari. Definitivisht s'ka fjalë. Ajo është shkaktari gjitha këtyre që po pretendon me i bo në Ballkan. Dhe pse na kthehet neve si viktimë? S'pe kuptoj. Nuk rrezikohet paqja pe Kosovës. Asnjëherë. Edhe s'ka me kanë asnjëherë e rrezikume. Sepse jemi ne njerëz cilët e rrezikojnë paqja. As nga kroatët nuk është që për kërcënin paqja. As nga slovenët. Paqen për rrezikon Serbia. Definitivisht. Zoti Batiri thatë që nuk ka asocion pa... A pse më nga bo presion ata neve, kur ne jemi viktim, po mundohemi maksimalisht mënyrë demokratike të zgjidhim gjitha problemet që kemi aty këto dikon. Dhe që se ka në një komunitet në bot të drejta ma shumë se në Kosovë, thuma, dhe të ma thot dikush, së në spedi. Dhe përsëri nuk janë të kënaqën, dhe bëjnë presion. Mos më mi kuptua. Me të vërtetë më mi kuptua. Zoti Batiri, ju e përmenet që është të një asacionit pashku në zjedhe. Ta shtrot pytja kur pashkujmë zjedhe. Atere për bjenë që i koza shpejt, nësa asacion nuk ka, për bjenë dikon që tash, majmë dikon që shorën, ju menasë në zjedhe, se për ndryshe në zjedhe situatë, në zjedhe kërkesat, egzistojnë e mas. Në zjedhe kur do që mbahan, ne do t'jem fitus bënë shumë. Për arsujë se pople ka kuptuve që hajna që largu për vendit. Një largu për pozitave. Raportin ndërkëmtuar për korupcion, njëtë për qesin, Zoti Batiri. Njëtë për qesin. Nuk është është të? Jo, njëtë, Zoti Batiri, dokumentat, raportin ndërkëmtuar e njëtë. Por, në dëgja, në veri ka pas korupcion të papar. Po flasë për një, po flasë për nivel qëndrorëna. Falim për të nivelli qëndrorë përfshin edhe veriun. So përqin për thonë që? Bitë shumë, kur të bitë shumë? 40-38? Kur bat një raport, bat për gjithësin të teritorin e Republikës Kosovës. Dhe shkele që ka ndodhë atje, normal që ta ndryshojnë raportin. Se drejtaja nuk i ka zbuluar, dhe ta shpe i zbuluar, pëse kush që ka bo? Kush që ka bo? Dhe këta kanë pas qëllimin kryesuar, për ju të rëgaj. Këta jo vetëm që kanë pas kryetartë në 10 komuna, të pa qenur. Ju duhet të adeni për shambull se Mitrovica ka qenë një, dhe këtë e pjesë e verivët kanë qenë vetëm dy komuna, Mitrovica dhe Leposaviqi. Këto komunat, Zyë Potokë dhe Zvisharën ju ndërtuë, pas taj. Zoti Batiri, këmë nërë të pjesë, e Zyë Potokë. Dhe tashë, që kanë dojtë? Jo, ja vishë për duve, ja vishë për duve, mësë më ndërpërë. Ata kanë pasë, jo vetëm i pasë kryetartë dhe institucionin lokalë, 10 komuna të udhëheqën legal dhe me buxhetin e Republikës Kosovës, po i kam pas edhe strukturat tjera të cilët i kam vendosë në për gjitha komunat. Strukturat paralele. Kam kërkuar asociacionin themelohet me kompetenca ekzekutive. Dhe atë pikujt ka pas, pikujt e kam pas mu themeluaj asocion edhe mu dheq pe strukturave paralele.
Dhe më ato strukturat paralele, cilët kanë borë gjithat investim për të i pruar sërbet dhe instaluar në Kosovë nga ish Jugoslavia, të cilët jo kanë maru e lagje po dhe ndërtesat larta për të i pruar atë pa qenë kur në Kosovë, kanë dashtë të bëjmë një Republikë Sërbska që ka dhe valutën e vetë dinarin. Kjo ka pas më ndodhë. Dhe ne i qemë të bë. Po thuj si qështë dinarit... Jemi duke shkatruar strukturat cilët kanë borë revolucion në shtetën Republikës Kosovës, duke i majtur fort me kriminal atë pjesë atje, duke i shty për sërbet, për të përkra, për të instaluar çdo pjesë të Serbisë të dreguar nga Beogradi. Po thuj çështja, apo thuj, a do të çështja e dinarit me qim pak më të koordinuar me aleatët. Apo thuj se edhe çështja e dinarit është kjo ideja për menojë Serbska Republikën atje? Po sigurisht që po. Ata kanë pas me bo shtet në shtet. Me valut vetë, me njerës të krimit, pa ja nuk do të do. A dhe shtetët demokratike do të nëhepin të drejtë. Që t'jemi, ose t'jemi sovran në shtetin të tonë, ose mos t'jemi. Zuti Batiri, po këtimi të zhjetë. Ose në kanë njëftë. Po këtimi të zhjetë. Se cili shtetë, që po pretendonë dhe po në bon presjanë, letë matët se cili për tyre në shtetin e vetë, që kur t'ish organizuar dhe t'ket pretendimet e tila në shtetin e vetë, qysh kishën reagua? Qysh kishën reagua? Asë njës kishë reagua, ashtu qysh për reaguajnë. Në rëmëmen, solmuat shtetin e Republikës Kosovës dhe mosqitën sankcione, po t'i qesin Kosovës, pse? E pa drejtë kjo, po, sa e një prezes, ju kanë akuzu si një prezes dhe vetë që një prezesin në situatat. Asë një herë si një prezes. Me qështjen e dinarit, e shtimra, raportin ndërkomtar, adin, këto e në akuzat kjo, e pa drejtë që kanë dohë në Kosovës, jo është njënë shme ajo po. Zërë Batiri. Jo, qëllimi kërësor, ka qenë, ndashtë të këta e në marë vesh me Sërbinë. Unë nuk po me, së për ju thomë, po mendimi e mështën, sepse, kërkesa atyre, për të hekur policia e Kosovës nga Veriu, jënë qitë sankcionet. Sankcionet jënë qitë për masa. Dhe ne, si kur t'i këshumë hek policin, kush do të odheshte Veriu? Zëti Batiri. Se ta njerëzët, cilët të rëdhën grupë, edhe cilët i kanë grupë e andë në përvandet. Që ka ndodhë ma zgjedhjeve, ta shpeticionin për bojnë, që ka ma zgjedhjeve? Së lashtë garanza s'kanë mukti i prapë një të atë grupe, sërë shkaliste, një së shpalë të organizuat terroriste, ju pomanimit që KSZ-ja s'ka me certifiku, dëmonë, zhëtë që ka është në andra, në shpresën e andrave, nuk ndodhën këto prapë një sërë shkalista është prapë Radyqishi, prapë është dhuna dhe krimi dhe parti krimit, parti krimit edhe dhuna i bin, huligant. Nuk e besoj. Shëtë rikëthim legal me letra i kriminalve pravë. Veri, Zoti Batiri. Nuk e besoj që sërbet janë qasë dë verbert. Pa i spot vetë, keme vedo ajë si vetë, ka i vishë që më shojke. Bam, bum, bam, bum. Ate ka re dhe rakisin. Po ka ndohë, aja më zndohë. Aja më gëtë me re në Sërbi, konë të nëzamë. Po në Kosovë, ka me atina nuk shkelë. Metët më pa, po këtimi të zgjede. Jo, jo, ato po të gantoj, nuk do të shkel. Po ju thatë që me Albinin jo, po me tjirë, ka më këti prap me pikohë. Po nuk do tjetë me Albini deri në këtë zgjede, po do tjetë dhe 8 vjetë tjera. Edhe 8 vjetë tjera Albin Kurti. Edhe 8 vjetë. Po, sigurisht që po. So përsin këtimi dojnë këtë zgjede? Aqë so kemi nevoj për me marë vendime të duhura pa në shantazhua askoshë. Do të thotë prapë po pritit 50% në Zoti Batiri? Unë mendoj që ma shumë. Ma shumë se 50, s'ka kushar ma shumë se 50. S'ka këtë dojtë se ere? Të shumë. Ma shumë se erën tjetër? Unë kam thamë dhe po thamë për sëri. Unë dije se këtu tri parti cilat janë duke njësën nga lë dëkëja, për dëkëja dhe akëja me njësmen, këta mendojnë që i kanë 20 deputet, filloj me 20 deputet, të cilët i bjen lista sërbe
edhe minoritetet. Ata fillojnë preqetyjnë. Adhe ku po mundën me arrit. Ne luftën e kemi, për jo ftaj gjithë qytetarët, në ndanë dhe gjojnë mirë. Ne kemi luftën për të fituar duke u bazuar në 100 deputet. Jo 120. Po në 100 deputet. Hy, agim batiri, vre. Po, okay. Kjo është lufta. Ok. Dhe këtë luftë, dhe këtë betej, kemi me fituar. Sepse popli e ka kuptue. Drejtë. Ska më me mëshef asgjo. E kanë kuptu është hapta zë. Lëdë këja po thujnë kimi rritje. Ata që lëtë dëshirojnë me këthy sërbin, shofsa ata dëshirojnë. Kush ka me këthy sërbin? Ramushi me këthy sërbin, luftetarit që kësë, Fatmi Limaj, Lëdë këja themelu soj, Lëdë këja që ka kriju vizionin e parë, për liri, demokraci, pavarësi, qytetarëve të Republikës Kosovës. Thu kështu thujnë që këta kanë me këthy në e sërbin. Po këta kanë me këthy sërbin. Se cila votë që është jo për Albinin, është për të kthyer Serbin Kosovë. Kupton e drejtë. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërtetë. Pas kush do me kthy po flet për Albinin, po flet për komandantin apo. Çta janë? Po cili u largu? Kom fal fal. Çta kanë u dhëz vendin që 20 vjet? Po që 20 vjet sufi Serbia zoti Patiri. Që 20 vjet sufi Serbia s'ka guxuar. Stat mbrapt e kanë një stat mbrapt janë stat që mbajnë. Çish sukon Serbia? Pa janë çta që kanë prit. 10 orë në ardhë lista sërbë në kuvend? Po se qërë të falë që ta qësë... Po dhe juve ju dalin, ju dulin telefonat... Pa, dulin telefonat, ju koordinu me ta. Ju dulin telefonat, atë ju koordinu së debatiri. Tjetër është me telefonue, tjetër është me marrë vendim dhe pazare. Koordinim ke edhe, e ke koordinu të kota. Jo, më falë ka dalë. Po. Vesh, të kemi korekt. Hajde, së debatiri, në korekt, po ta është po marëm... Shemëm, ti presh ti... 10 orë... që ata të vinë nga Beogradi, pësëpse atje kanë marë vendime për të implementuar në kuvendin e Kosovës, dhe të shantazhohet zdoherë qeveria prej tyre, dhe pjesë e verit mos prej këtë asë njerë, po të instalojnë, shqiptarët mos mund të kthehen në veri. Ule dhije që akum hje këtë dhe vjetë për mi këthyë disa qytetarë në veri. E di, zote Batiri. E din të sa automati kërset ke e sa kamionat të rrotulleshin. Prej që një grupove terroriste. I bashkan gjitur edhe inspekcioni policuar, po edhe policia që asistoj ke. Edhe sot ku janë ata njështë? Këtë kroj vitak, këtë i këmë për cilë dhajë, shpijat, jo, për të lutëm e. Rizikum, si gazetar, ashtë është ndryshë. Zote Batiri. Dhe këta njërës nuk kanë ndryshu, këta janë. Nuk po shohë që ka ndryshu të shka. Që kjo ka ndituar? Që ka bashkëpunuar dhe me ta? Që kjo është për momentin? Dhe shqiptarë duhet të kuptuar drejt. Që në qofë se dojnë me hjekë Serbin nga Kosova, vëtëtane ato e cili po bonë gjithë shka për të hjekur strukturat kriminale po dhe dirigjimin e Beogradit në Kosovë. Kjo është e vërteta. Kjo është mendimi. Dhe qytetarët le të kuptojnë. Dhe le të mendojnë se cili është mendimi tyne dhe veprimi tyne për të votua. Kjo është e vërteta. Së mundë me ndryshua. Kje argumentet e sakta të qëtët po e ojapi. Nuk po du me hinë thelsi. Se dalë shumë gjëra tjera. Se lista në vilën e radioqishit u dinë, se kush ka bëshpënua dhe sa parin shkua, ku... Kush që listë, po të që listë, sa përsa për përmen? Ka dalë e, ka dalë e të shofëm. So, kush është lista? Okej, këtëve të listave të këtëve të zotivatiri. E shofëm e, se kush e në ta njështë? Të mirën e të sijem e ta. Të shofëm se kush e në ta. Që ka kanë bëha ta? Dalë pa drejtsis, para drejtsis e ta. Sepse nuk është mëre, këtu të bënë njëri që ka të dojnë, dhe mos gudzon asë një veprim të merët në veri, duke i pas policinë e vetë, duke i pas njerëzit kriminell të vetë, të lidhur, dhe para pra kësht... Të lista, zoti Batiri, se s'kemi shumë... Para pra kësht... Kusë qaj lista? Marveshët që kanë bo, me listën sërbe, o konë
pikë. Po. Zoti Batiri. Edhe presje a 5 pikë. Po. Zoti Batiri. Që asnjë njeri mos më ndërmor kurrë në veri. Zoti Batiri, ti ta më pos durtë lira me bosh kadoj. Çka u zgjet atë në mbyllën e Adisisit? U zgjet lista, çllot kanë bashkëpunuar, dhe ajo do të shefni. I keni atis? A? E ka atis qeveria? I ka institucionet e sigurisë? Sigurisht që ka. E keni pa atis? Unë nëse kom pa atis... Shka fitë të atis, ka biznismen, politikan? Pa sigurisht, ju do të shefni. Ka listë, vetëm kësha të nanë, vetë kësha kërkua nga drejtësia. Ka listë, nga bashkëpunimi bizneset, a ka listë që ka dhopë, ka marrë dikush rogë për atisisit, do të batiri? Nga prokuria, s'po du me hina pjesë. Jo, po ju e vetë e fatë, ju e përmenë, po insistoj me marrë informatë. Vetëm pe luti prokurin, po. Që të fillon procesin. Te fillon procesin. Te fillon procesin. Dhe të ngritë atë akuzat. Kjo është e kërkesa ime. Edhe me ndojë shumë qytetarëve. Zoti Batiri, te lista, është listë vetëm e bashkëpunimit bizneseve, apo ka dhe rroga s'ka dhe në adresisi? Ate ka gjithë shka. Delminor, porët me thesë, me thosë. Hej. Për shka, këta shka dore. Porët me thosë. Shtetë me thosë porët. Dhe për shka e nërët e porët? E din ti? Jo, për shtrepytin. Dhe këta shtalën... Kush i ka marrë ato porët? Dhe këta shtuin... E ka marrë strukturat shqiptarët? Po dojnë me alon spitalit, po dojnë me dhon, po dojnë me dhon, shamot arsimit, në ato pikat prekse të një shëqërije normale. Po sa parë ju dhonë, për grupe kriminale dhe të më të rëgojnë ata mua. Për grupe kriminale, ata dhe të më të rëgojnë mua. Sa pare e në dhe? Sa pare... Kush i ka morë të pare me thasë, zoti Batiri, si i kemë kalu minuta të me ditë. Kush i ka morë të pare me thasë? Pa qaqë. I ka skepë radusisi veste... Grupet kriminalit të radusisit. Ju e dini sa prona o bleje për shqiptarve. Kush i bleje? Kush të ndaj që të zhdukët gjithë shka që ka është në veri për shqiptarve? Kush të ndaj të ma ndronë kufit administrativ të komunës Mitrovicës dhe një lumë tibrit? Po atë ishte një burë që e donë këtë vend, edhe nuk të shohë, pa. Edhe nuk do të shepa asnjëherë. Asnjëherë. Zoti Batiri, duna me përfundu, ka shtë një krejt minuta të para po në person, të musimjet kërëzitjet, përvej se me të falim dërush të kënasimi ju po studio, me përfundu javën zbashku, falim dërët shumë përgonë këzëratën. Falim dërët edhe për ju. Edhe si së tjetë atërë dhe përshgut, si barabart me këta politikan tjertë, je i hapën, vjen, edhe falim dërët shumë përgonë respekt. Ngutë sëma të për çka jëmi përqëndrum, po jëmi gjërat. Zoti Batiri, më mosu në tharë si si e në gjithë. Mos më bësë si kur do do. Patriot, a kishtë dekret se për këtë emisionën për sonë. Në mjërej në atë mirë, zionë mirë, ju la të kemë, derit, ju la të kemë bartën. Derit martës, për thonë bosh një sef, se bashkë në kapë gjyëse e mujtë. E, zoti Ajre Bodh, këta të vendosë, për thonë, për para dhe ishën, nuk jemi të varfër, jemi të vjedhur, na pëtash, për thonë asinat vjedhën, për së të shtende, vazhdojme si të varfër, mu shimiron fje, bira, sus, bibin fje. Bërës vjetë, bërës si vjetë, kredit vjetë, kredit si vjetë, bërës veresi. Ha? Te i djenë që shti vjenë mua beti. Jurej në atë mirë, zënë mirë, e i lotë akim martën. Derit martën, knasë në skrinu. Sotë të mi usu mi tu, e ata mu shumë të e nuk ka gjithë që në ndonë, gjitha qëra pashkipë.